Leonit ju them që si bashkëkryetar i Komisionit Reformës Zgjedhore kam informuar grupin parlamentar mbi të gjithë hapat e hedhur prej nesh deri më sot. Besoj që gjithë opinioni publik është i qartë, po ashtu dhe partnerët tanë ndërkombëtar, në mënyrë të veçantë OSBE-a dhe Këshilli i Evropës, të cilët dhe delegacioni i Bashkimit Evropian, të cilët po kanë ndjekur procesin prej datës 11 nëntor. Partia Socialiste i ka bërë me dije Partisë Demokratike, pra unë si bashkëkryetar, kolegu tim Bylyk Bashi, mbi disa propozimet tona lidhur me ndryshimet në kodin zgjedhor, të cilat kanë bëjnë me depolitizimin e komisionit të votimit, i cili është, unë do të quaj, rekomandimi themelor i OSBE Odirit për mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Edhe çështje të tjera të aspektit të infrastrukturës zgjedhore, por që kanë bëjnë dhe me reduktimin e shpenzimeve në fushat zgjedhore. Sot, ekspertët tanë kanë gati një draft të parë, lidhur me ndryshime në ligjin për partit politike, për të garantuar transparencën e shpenzimeve dhe të donacioneve që marrin partit politike gjatë funksionimit tyre, por edhe gjatë fushat zgjedhore. Edhe kjo do t'i bëhet me dije palës tjetër, pra Partisë Demokratike. Unë shpresoj dhe besoj që Partia Demokratike duhet heqit dorë nga historia, si pas të cilës Partia Demokratike pas ka një platform, dhe platforma e tyre nuk miratohet. Ne nuk kemi një komision të reformës zgjedhore që diskuton platforma. Ne kemi një komision të reformës zgjedhore që diskuton vetëm rekomandimet e OSBE Odiri. Atëhere, për rekomandimet e OSBE Odirit, unë mendoj që drafti ekspertëve të Partisë Socialiste është drafti më i mirë që i adreson gjitha këto rekomandime. Dhe sot publikisht i bëj thirrje kolegut tim, zoti Bylyk Bashi, që nëse do që nesër të mbledhim komisionin, të diskutojmë këto rekomandimet të përkthyera tashmë në amendamente, kuptojmë që kemi të bëjmë një komision parlamentar. Komisionet parlamentare diskutojnë vetëm amendamente për ligjet, nuk diskutojmë platforma politike të partive të caktuara politike. Ndërkohë që në fund kësaj jave me ekspertët e Këshillit të Evropës, le të themi përmbyllim diskutimin përfundimtar lidhur me asistencën që ata na kanë ofruar për sa i përket kapitullit të transparencës së financimit të partive politike. Kështu që grupi parlamentar mbështet tërësisht kërkesën tonë për të ju adresuar kuvendit Shqipërisë për shtyrjen e mandatit të Komisionit të Reformës me 60 ditë. Ditën e njëjtë kjo shtyrje do të miratohet. 60 ditë janë mjaftueshme, por në vlerësimin tim edhe një javë apo dy javë kohë janë mjaftueshme për të bërë këtë punë kaq të rëndësishme, e cila tashmë është, le të themi, gati për të votuar. Partia Demokratike duhet të heqë dorë nga historia që bllokoi kalimin e këtyre amendamenteve në seancë plenare. Dhe tjetra që duhet të them është, Partia Demokratike sot nuk ka paraqitur një amendament vetëm. Të thonë që kemi një amendament në kodin zgjedhor apo në ligjin partive politike që ne u pas keshim refuzuar. E ka dorëzuar platformën 7 muaj më parë. Tani, e këtë ju thash dhe më vjen keq që gazetarët këtu nuk e kuptuan të parët. Kuvendi nuk diskuton platforma. Kuvendi diskuton amendamente. Në kuvendin e Shqipërisë, duhet sjellësh amendamente për të diskutuar. Platformat mbaj ke shupi. Ktu bjer ndryshimet ligjit. Ajo që kemi bërë ne prej 11 nëntorit është që në frymën e rekomandimeve të OSBE Odirit kemi nxirr amendamente. Janë diku ke 15 nene që ndryshohen, ka nene të reja që shtohen me qëllim që të garantojmë që Shqipëria rekomandimet ose bëjë Odirit i letëzoj me kujtes, i përktheu atë në amendamente dhe i ka gati. Nëse i sjeli në formë amendamente, është ato që farë shkruen në platformë, ju dhe i merin shqyrtim si komision? Po sigurisht jemi të dëruar, nuk ka kuvëndi Shqipëris, ka një procedur se si funksionon këtu e 26 vjetë. Në kuvëndi Shqipëris, harroje se mund të qosh platforma. Në kuvëndi Shqipëris, duhet të qosh amendamente. Ti sjeli në amendamente. Ne kemi bërë punën tonë, po më përthejmë, sot është një muaj fix nga dita kur ke marrë amendamentet e Partisë Socialiste. Minimalisht duhet, je dakord për depolitizimin e komisioneve të votimit,
dhe kemi dy variante, një variant tërësor dhe një variant pjesor. Hajde diskutojmë variantin pjesor ku kryetari i KZS mos jetë as i Partisë Socialiste, mos jetë as i Partisë Demokratike, të jetë një kryetari, më falni, një antar i shtatë, të jetë një noter publik. Në komisionin e qenë votimit mbaroi historia që katër militant politik njërës palë bastisin dhe largohen nga puna, ndërkohë që marrin dhe vete dokumentacionin ka ndodhur, të kesh 4 antar, 3 janë përfaqësues politik të njërit krah, 3 të krahut tjetër dhe njëri është një mësues i nderuar apo një mësuese e nderuar që banon në atë zonë që mbulon ajo KZS. Dhe këtu mbaron historia. Tani këtu thua që po vjen rrezik zgjedhjet dhe këtu ti rekomandimin kryesor të SBA-s deri nuk e pranon. Dhe atëherë kjo është gjithë historia, ndërkohë që kemi bërë një hap të rëndësishëm për të çliruar syt e qytetarëve dhe mendjet e tyre të qeta për sa i përket zhvillimit të fushatës zgjedhore. Kemi bërë një nen të posaçëm në kodin zgjedhor, i cili rregullon mënyrën si bën fushata. S'ka më flamuj, nuk ka më banera nga 700 metra, cilët lodhin dhe zënde edhe ndriçimin. Kemi përcaktuar vendet posaçme ku vendosen. Kjo ka dy synime. E para, administron në mënyrë korrekte hapësirat publike ku vendosen banera posta etj. Dhe dyta, ul kostat e partive politike, sepse kryesisht parat që shkojnë për këtë pjesë të fushatës janë parat të cilat janë vështirësisht kontrollueshme efektit të ardhurat shpenzime. Çfarë do të thotë me votën e emigrantëve? Është një kërkesë që mbetet në fuqi ende nga Partia Socialiste e Shqipërisë vëren me shqetësim se si ka mundësi që Partia Demokratike është kundër votës e migrantëve. Por duhet keni parasysh që Komisioni i Reformës Zgjedhore funksionon mbi bazën e konsensusit. Nuk ka prej ditës parë, ju e keni ndjekur këtë proces, më thoni një përfaqësues të Partisë Demokratike që t'jetë shprehur në favor të kësaj. Kjo është gjithë historia. Faleminderit. Dhe një pyetje të fundit, përsa i përket amendamentit që keni bërë për portalet elektronike, mendoni se mund të shkaktojë debat ose i keni lexuar kodin apo keni më dëgjuar? E lexova personalisht. Jo, nuk është kështu. Kur ta lexoni, do e kuptoni që është komplet ndryshe nga ajo që keni kuptuar. Faleminderit.